Brenda është avokati. Në gjyqit, ky është një vendim që vërteton pikërisht fjalën që drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. Një proces i zvarritur në mungesë totale të provave solli këtë produkt. Pse e them këtë? Po të mbani mend Xhelal Mziu është arrestuar në përfundim të hetimeve të kësaj çështje dhe vetëm gjykata e apelit Tiranë në konstatim të mungesës së të gjithë dyshimeve të arsyeshme vendosi lirimin e tij. Me njëherë mbas këtij vendimi prokuroria mbylli hetimet dhe çoi çështjen në gjykatë. Gjatë gjykimit janë administruar prova në favor të tij, por kjo gjykatë sot vendosi në kundërshtim me to. Më vjen keq që vendimi ishte i paligjshëm dhe në lajthitje dhe mbi të gjitha ky vendim është marrë jashtë kësaj gjykate. Ky konkluzion i gjykatës vjen në kundërshtim me pjesën arsyetuese të saj, pasi gjykata sot ka folur në ka arsyetuar si avokat e kompanie, jo si mbrojtëse e shtetas e interesave të bashkisë të komunitetit. Një ditë më parë klienti juaj ka shpallur kandidaturën për të rikandiduar. Vullneti politik për të rikandiduar zotin Mziu është shprehur dje, kjo është jashtë procesit. Nuk bëhet pengesë ky vendim? Absolutisht, ky vendim nuk është i formës prerë. Ne do të drejtohemi gjykatës apelit, e cila keni durimin dhe të prisni vendimin e saj. Ata ju thatë që është marrë ky vendim jashtë zyrave të kësaj gjykate. Për ku e kishit fjalën? Unë po ju them që ky vendim është marrë jashtë kësaj gjykate. Faleminderit. Cilat janë hapat që do ndihmë? Patjetër. Akuzat ndaj Pandeu Xhalimziu dhe klientin mbrojtës përmi Atli Hoti janë absolutisht pa bazuar, pa argumentuara me prova në gjykim. Është një çështje thjesht natyrës juridiko-civile, e cila normalisht nuk duhet zgjidhur në rrugë penale, por kryesisht me padi për kasën në gjykat. Pra, një firmë që pretendon që ka humbi ose dëm ekonomik, historikisht dhe në çdo rast, në çdo gjykat zgjidhet në rrugë civile, jo në këtë rrugë penale. Pra, mendimi është absolutisht i padrejtë, nuk diskutohet ta problem dhe kemi shumë besim që drejtësia do ta thotë fjalën, pasi gjykatat shqiptare kanë tre shkallë gjykimi. Ju faleminderit. Po vetë diçka desha të shtoja. Është rasti për të bërë apel politikës dhe për të thënë të mos ndërhyj në vendimet e gjykatave, pasi jo më larg se dje në parlamentin shqiptar është insinuar për një takim të gjyqtarit të çështjes. Ju kuptoni që kjo është larg fantazisë dhe larg realitetit, por që gjë e cila solli këtë pasojë. Pra thoni që kanë ndikuar në zëri dash përgjigje të pyetjes më parashme që më bëti juve. Faleminderit. Pra është më